Qaprove do kemi, qaprove do kemi. As vetë se di. Nësë më adhjim brejde, në tha përgjithjava për javën tjetër. Përgjithjava javën tjetër brejde. Në vetë kemi, besi. Nësë më në thot jashtë. Në ke pa provat e javës, njëre më fillin në apelqenjë. Ta në shkojnë të rënu. Në në dhe shkapëna. Pa, zhullin, a që tot ka ajo, vla. Mëse pas në zonë gjumë, isa të. Se dhe gjumë janë zanë. Petë në zedit? Jo. Kjo? Në zedit babët e ta. Në halë e burë, se. Lek është. Ka një burët në vazhë, kjo. Këtë në babës, shtinje strujën në bëgjel. Ka, fa onë. Pa, ja shpisko me lënë. Harxojmë shumë tema. Pa. Boj lere. E teza kjepen s'ta shja grina? E kur, një aja ku m'grim rena me maru pasullin shumë për përzishe, bre o zë. E pas me shka maru e pasulli? E pas ke interesant tema. Si pas me nimi tam me shka maru një? Une, na, në shpi e maru i pasullin, për të qesim ati mozi, ja grim kjepen. Kë? Ja qesim tani për me përzhit, ja qesim vojin. Pak njëllë, s'pet s'kuq. Edhe zijet ata vërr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 r
njerëm. Pa. Që kjo është e zimja. Na që është e bujnë? Na që është, na që është, pasë e lukëzit. Mil nuk i qesën e kur pasë në se... Njëm vetëm, ku ishën në shpit, fetoja vetëm parë. Vështu në heri kanë qitë e nko në fugër Allah, ke s'ka posë pasë dhe lëbërshëm. E që adin kur të qëtë në unë e jam e pasurë, në adin që ka di me bo. E kom një tanirë të malë. Që ato e pësheshi. Edhe i që po në atë dhe se menja s'ta merë. Në më të rëzër që shtë, që shtë dhe marë ujnë anë. Dhe kërija për marë i kënë ryshe, më s'ma ka kojnë të të pastelimu. E dishan me njësë se jo ka bënë pasull. Familje pasaj. Delshan në qytetë, më kajshan në ryshe, do me thamë në shumë. E lesha vetën mund të fort, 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 fort. Kërë shkëshan në shpitë pasull gjithë shumë. Më ta ytë. Pasull. Pasullit i ti mu shbritë. Kërija marë që është me milë, që shpa thude. Unë përshëmë... Lëjë se të pova të e grisë të ashtë pjetën, që ta thashë? Gjithë vërtejnë e milë. A? Aja, e marë me shumë milë pasullin kryja. Ja, 2-3 lugja që të milë dhe u kuj. A mo ljo në svoj, heqë. Ta kona... Pasullin së asë i herë. A? Po shumë i mirë bëhët. Në gjak bishirë. Ja, te zë smakona se ha, s'kom që me bëhën e tashtë. Kërës më smakoj, smakona. A mo njaj Olet, pëse që ahet qepën komplet kokër, tipo, duhet të gjyshme pa tjetër? Ashtu e mërë moshije? Gje. Po, qepën di. Nuk e hesh, pëstaj. Nuk e di, pra ta. Nuk i për një me komplet. Në ju, në e grinë anë gjithë. Oje, dhe në e grinë, po është më mjetë ahet është kokër, e mërë atë aromen e qepës, pa pas nevoj që dikush atë nuk e hanë. I don't know. I don't know. Teresa Chabone.